Ka disa vite që Ministria e Arsimit nuk e nxjerr zyrtarisht tezën e provimeve të maturës shtetërore. Ndaj në këtë video do gjeni zgjidhjet e ushtrimeve të fletëve të tezave që kanë qarkulluar online nga dita e provimit. Kjo video mundësohet nga Albgora, ku mund të gjeni aksesor modern me çmime të lira. Pyetja parë e variantit A të tezës së gjimnazit na jep bashkësitë M dhe N dhe na kërkon se cili nga pohimet është i vërtetë. Bashkësia M përcaktohet nga klapa gjepëruese, ndaj ka vetëm dy vlera, dyshin dhe treshin. Bashkësia N përcaktohet nga klapat katrore, që do të thotë se është një segment me kufiza 2 dhe 3. Kjo i bën vlerat 2 dhe 3 të jenë të përfshira në bashkësinë N, plus çdo vlerë tjetër në mes. Këto dy bashkësi nuk janë të barabarta, por mund të themi se bashkësia M përfshihet në bashkësinë N, pasi vlerat 2 dhe 3 të bashkësisë M janë të përfshira edhe në bashkësinë N. Ndaj, qarkojmë alternativën B. Pyetja e dytë na kërkon të gjejmë vlerën e 16 në fuqi të 1 e 2 e gjithë në fuqi të 3. Kur ju jepen fuqime thyesa, emëruesi i thyesës tregon shkallën e rënjes së numrit, ndërsa numëruesi vlerën e fuqisë. Pra, 16 në fuqi 1 e 2 mund të shkruhet si rënja me shkallë 2 e 16-ës në fuqi të parë, ose thjesht rënja katrore e 16-ës, dhe gjitha kjo në fuqi të 3. Rënja katrore e 16-ës është 4, dhe 4-a në fuqi të 3 na jep 64. Pra, alternativa B. Ushtrimi i tretë na kërkon të gjejmë vlerën e shumës së dy thyesave, të cilët kanë rënjë në emërues. Ne duhet të përpiqemi ta zhdukim rënjën dhe të mbledhim thyesat. Rënja e 72-shit mund të shkruhet si rënja e 36 herë rënja e 2-shit. Dhe rënja e 32-shit mund të shkruhet si rënja e 16 herë rënja e 2-shit. Rënja e 36-s e ka vlerën 6 dhe rënja e 16-s 4. Ndaj kemi 6 përmbi 6 rënje 2-shit plus 8 përmbi 4 rënje 2-shit. 6-ta me 6-ën thjeshtohen plotësisht, ndërsa 8-ta me 4-ën lën një dysh në numërues, pra mbetemi me 1 përmbi rënje 2-shit plus 2 përmbi rënje 2-shit, e cila na jep 3 përmbi rënje 2-shit. Por, si që tam në fillim, thyesa nuk duhet të ketë rënjë në emërues. Ndaj, shumëzojmë thyesën me rënjë 2-shit përmbi rënjë 2-shit, pra me një thyes që e ka vlerën 1, në mënyrë që mos ndryshojmë vlerën fillestare, dhe kemi 3 rënjë 2-shit përmbi rënjë 4-s, e cila është e barabartë me 2. Kjo mund të ndahet si 3 e 2-ta herë rënjë 2-shit. 3 pjesim për 2 jep 1 presje 5. Pra, rezultati final është 1 presje 5 herë rënjë 2-shit. Ndaj, qarkojmë alternativën A. Pyetja e katërt na jep Albin, i cili ka depozituar në bank 500.000 lekë me interes 2.5% në vit. Dhe ne duhet të gjejmë se sa lekë do ketë Albi në llogari pas një viti. Ideja është që Albit pas një viti do i shtohen në llogari 2.5% e vlerës që ai ka futur. Pra, ne duhet të gjejmë se sa është vlera e 2.5% e 500.000-shes dhe t'ia shtojmë asaj. Shumëzojmë 500.000 me vlerën thyesore të 2.5%-shit, që është 2.5 përmbi 100. Këtë mund ta shkruajmë si 25 përmbi 1.000, që t'i kemi llogaritmë të thjeshta. Thjeshtojmë 3 zero dhe na mbetet 25 herë 500, e cila na jep 12.500. Ja shtojmë 500.000-shes dhe shuma që do ketë Albi pas një viti do jetë 512.500, pra alternativa C. Ushtrimi 5, i cili është me zhvillim, na jep një klasë me 32 nxënës, nga të cilët 18 luajnë shah, 12 ping-pong dhe 7 luajnë të dyja. Pyetja na kërkon se sa nxënës nuk luajnë asnjë lojë. Ndërtojmë një diagram veni dhe nga njëri krah vendosim nxënësit që luajnë shah dhe në tjetrin ata që luajnë ping-pong. Në mes vendosim numrin 7, që janë nxënësit që i luajnë të dyja. Por, këtu duhet bëni kujdes pasi 7-a është pjesë edhe e 18-ës edhe e 12-ës. Që do të thotë se nxënës që luajnë vetëm sha janë 18 minus 7, pra 11. Dhe nxënës që luajnë vetëm ping pong janë 12 minus 7, pra 5. Nxënës që luajnë të paktën një loj janë 11, që luajnë vetëm sha, plus 5, që luajnë vetëm ping pong, plus 7, që i luajnë të dyja, pra 23 nxënës.
Ndërsa nxënës që nuk luajnë asnjë lojë do ishin 32, që është totali i nxënësve, minus 23, që është e barabartë me 9. Ushtrimi 6 na jep numrin 0.375 dhe duhet të gjejmë se si mund ta shprehim në formë thyese atë. Po të shohim alternativat, se cila thyes e ka emëruesin 8. Ndaj, kthejmë në formë dhjetore thyesën më të thjeshtë, që është 1 e teta, dhe kemi 1/8 e barabart me 0.125. Po ta shumëzojmë këtë numër me 3, do merrim numrin e dhënë nga problema, 0.375, që do të thotë se thyesa 1 e teta e shumëzuar me 3, do na japi vlerën që duam. Pra, përgjigja e sakt është 3/8. Alternativa B. Ushtrimi 7 na kërkon të gjejmë diferencën e dy shprehjeve logaritmike me bazë të njëjtë. Kur kemi të bëjmë me diferencë logaritmesh me bazë të njëjtë, atëherë numrat pjestohen dhe shprehen e thjeshtojmë në logaritmin me bazë 5 i 75/3, që është 25. Tani mendojmë se në çfarë fuqie duhet të ngrihet 5-a që të japi 25. 5 në fuqi të dytë jep 25. Pra, logaritmi me bazë 25 i 5-s është i barabartë me 2. Alternativa A. Ushtrimi 8 na jep një makinë që konsumon 8 litra naftë për 100 km dhe na kërkon të gjejmë se sa do konsumonte duke përshkuar 250 km. Me që kemi të bëjmë me të njëjtën makinë, atëherë kemi një përpjestim të drejtë të numrave. Pra, 8 litra mbi 100 km do jetë barabart me x litra për mbi 250 km. Gjejmë ndryshoren e panjohur me rregull treshi dhe kemi x-i i barabart me 250 shumëzim 8 për mbi 100. Kryejmë veprimet dhe kemi 20 litra naftë, pra alternativa B. Ushtrimi 9 na kërkon të gjejmë vlerën e x-it në shprehjen e dhënë. Ne duhet të bëjmë të gjitha kombinimet e mundshme në mënyrë që të kemi dy numra në fuqi me bazë të njëjtë nga të dyja krahët. Si fillim, shohim që treshi në fuqi minus x në emërues mund ta çojmë në numërues duke e bërë treshi në fuqi x. Dhe me që çdo fuqi x-i e ka bazën 3, atëherë shprehim 27-ën si fuqi e treshit, pra 3 në fuqi 3. Sipas rregullave të fuqisë, 3 në fuqi x plus 1 mund të ndajmë si 3 në fuqi x her 3 në fuqi 1 ose thjesht 3. Tani në krahun e majt kemi një shprehje ku kufizat kanë të përbashkët 3 në fuqi x, të cilin e faktorizojmë dhe mbetemi me 3 në fuqi x që shumëzon 3 minus 2, e cila jep 1. Pra, 3 në fuqi x është barabart me 3 në fuqi 3, nga e cila mund të themi se x i barabart me 3. Ushtrimi 10 na jep një trekëndësh këndrejt dhe na kërkon të gjejmë vlerën e x-it, i cili është 1 nga katetet. Kateti tjetër e ka vlerën 9 dhe këndi përballë x-it është 30 gradë. Me që nuk na jepet hipotenuza, këtë mund ta bëjmë me formulën e tangentit. Pra kemi tangenti i 30 gradë i barabart me katetin që ka përballë, pra x, për mbi katetin tjetër, pra 9. Nga kjo, kemi x baraz me 9 shumëzim tangentin e 30 grad, i cili e ka vlerën rënje treshit për mbi 3. 9 me 3 thjeshtohen dhe x është i barabart me 3 rënje treshit. Alternativa A. Tani kalojmë të 3 pyetje nga varianti A i kurrikulës profesionale. Pyetja 14 na jep një progresion aritmetik me kufizin e parë 3 dhe diferencën 2. Ushtrimi na kërkon të gjejmë mesataren aritmetike të 10 kufizave të para. Për të gjetur mesataren, ne na duhet shuma e 10 kufizave të para dhe për këtë na mjafton vetëm kufiza e parë dhe e fundit. Ndaj gjejmë kufizën e 10 duke mbledhur kufizën e parë me 9 fishën e diferencës. Pra, mendoni sikur i keni të gjitha kufizat e rreshtuara dhe secila rritet me nga 2, që do thotë se e fundit do rritet me 9 her 2. Pra, kufiza e 10 e ka vlerën 3 plus 18, 21. Tani për të gjetur shumën e kufizave, mbledhim të parën dhe të fundit dhe i shumëzojmë me numrin e kufizave dhe të gjithën e pjestojmë me 2. 3 plus 21, 24, her 10, 240, pjestim për 2 e barabart me 120. Tani që kemi shumën e kufizave, gjejmë mesataren duke pjestur atë me numrin e kufizave. Pra 120 pjesim për 10 e barabart me 12.
Ushtrimi 15 na kërkon të thjeshtojmë shprehjen e diferencës së dy numrave në rrënjë katrore. Duhet të përpiqemi të ndajmë numrat si prodhim dy numrash ku njëri është katrori plot. 32-shi mund ta shprehim si 16 herë 2, pra 16 është katrori plot i numrit 4. Dhe 18-ën si 9 herë 2, ku 9-ta është katrori plot i 3-shit. Tani rrënjën e 32-shit mund ta shkruajmë si 4 rrënjë 2-shit minus rrënjë 18-ës si 3 rrënjë 2-shit. Bëjmë diferencën dhe mbetemi vetëm me rrënjën e 2-shit. Ushtrimi 16 na jep në rrjetin koordinativ pikën A me koordinata 1, 3. Kërkesa A na kërkon të gjejmë koordinatat e pikës B simetrike me A-n në lidhje me boshtin e abscisave. Mjafton të heqim një pingule nga pika A dhe zgjasim atë aq njësi më poshtë. Pika B do ketë koordinata 1, minus 3. Kërkesa B na kërkon të gjejmë koordinatat e pikës C që është simetrike me pikën A në lidhje me origjinën e boshteve. Përdorim sërish pingulen që ndërtuam, por kësaj radhe lëvizim një njësi majtas dhe jemi në pikën O. Për të gjetur vendodhjen e pikës C, duhet i bëjmë sërish këto lëvizje, pra një njësi majtas dhe 3 poshtë. Pika C do ketë koordinata minus 1, minus 3. Tani i kthejmi sërish tezës e gjimnazit, por kësaj radhe variantit B. Ushtrimi 14 na kërkon të gjejmë brinjën e një kubi, kur vëllimi i tij është 343 cm kub. Vëllimi i një kubi gjehet duke shumëzuar gjerësi, gjatësi dhe lartësi, të cilat janë të barabarta, pra do kishim një ndryshore të shumëzuar 3 herë me veten, ose të ngritur në fuqi të tretë. Pra kemi A në kub e barabart me 343. Që do të thotë se brinja A është e barabart me rrënjën kubike të 343-shit. Me shumë mundësi, ju nuk do e mbani mend, por ushtrimi është me alternativa, ndaj mund të provojmë të shumëzojmë se cilën 3 herë për të parë cila përgjigje në jep 343. 6 herë 6, 36, 36 herë 6 është diku afër 200-ës. 7 herë 7, 29, dhe 29 herë 7 jep fix 343. Pra përgjigja e sakt është alternativa B. Ushtrimi 15 na jep 2-3 këndshat të ngjashëm të bashkuar në kulmin lartë dhe na kërkon të gjejmë vlerën e x-it. Fakti që janë 3 këndshat të ngjashëm do të thotë se raporti i brinjve midis tyre është i barabartë. Pra e gjejmë x-in pikërisht me këtë mënyrë. Vetëm bëni kujdes kur të shkruani raportet. Në rastin ton, homologja e brinjës 8 është brinja 5 dhe e brinjës x është ajo 6. Me regull 3-shi, kemi x e barabart me 8 her 6 për mbi 5. 28 për mbi 5 na jep 9 për si 6, pra alternativa B. Ushtrimi 16 na kërkon të gjejmë syprinë e një trapezi dybrinjishëm me diagonale 10 cm, ku kjo e fundit formon me bazën e madhe këndin 25 grad. Syprina e trapezit gjehet me formulën bazë madhe plus bazë vogël shumëzim për lartësi për mbi 2. Ndaj, ne na duhet të gjejmë lartësinë e trapezit dhe dy bazat. Ndërtojmë figurën e një trapezi me brinjët anësore të barabarta dhe heqim një diagonale në mes. Emërtojmë kulmet që ta kemi më të lehtë referohemi dhe deri tani kemi diagonalin AC të barabartë me 10 cm dhe këndin CAB barazë me 45 gradë. Nëse heqim lartësinë nga pika C, na formohet një trekëndësh këndrejt. Me që këndi CAF është 45 grad dhe këndi AFC është 90, atëherë këndi mbetur do jetë 110 minus 90 plus 45, pra do jetë 45 grad. Kjo do të thotë se verse këndrejt, trekëndshi është edhe dybrinjishëm, da kemi AF-n e barabart me CF-n, të cilat i shënojmë me një ndryshore X. Me që dimi hipotenuzën dhe kemi dybrinjë të barabarta, atëherë përdorim teoremin e Pitagorës për të gjetur x-in. Kemi x katror plus x katror e barabart me 10 në katror, 2x katror e barabart me 100 dhe x-in katror e barabart me 100 pjesim për 2 që na jep 50. Tani na mbetet x i barabart me rrënjën katrore të 50-ës që mund të shkruajmë si rrënja katrore 25 her rrënja katrore 2-shit dhe kemi x i barabart me 5 rrënjë 2-shit. Me këtë gjetëm gjatësinë e brinjës AF dhe të brinjës CF, që është gjithashtu edhe lartësia e trapezit. Tani na duhet të gjejmë dy bazat.
Heqim lartësin tjetër nga kulmi D dhe vëmë re dy gjëra. DC është barabart me EF si brin të kundërta të një drejtkënçi. Dhe trekënçat AED dhe BFC janë kongruent si trekënça këndrejt me hipotenuzat e barabarta, pasi AD-ja dhe BC-ja janë brinjët anësore të trapezit dybrinjishëm, dhe me një nga katetet e barabarta, pasi AD-ja dhe FC-ja janë lartësi të trapezit. Kjo do të thotë se çdo kënd e brinjë tjetër është e barabart me styre, pra dhe AE-ja është e barabart me FB-n. Tani, që mos i gjejmë bazët veç e veç, provojmë të gjejmë direkt shumën e tyre. AB plus DC, ku AB-ja është baza e madhe dhe DC është e vogla, është e barabart me AE plus EF plus FB, që përbëjmë bazën e madhe, plus sërisht EF, që është e barabart me DC-n, e cila është baza e vogël. FB-n mund të shkruajmë AE, pasi të dyja janë të barabarta, dhe kemi AE plus EF plus AE plus EF. AE-ja dhe EF-ja formojnë gjithë brinjën AF, pra kemi AF plus AF, ose ndryshe 2AF. Brinjën AF e gjetëm që në fillim, që është e barabart me 5^2, dhe kemi 2 her 5^2 e barabart me 10^2, pra shuma e bazës madhe me bazën e vogël është e barabart me 10^2. Tani kthehemi sërish te formula e suprinës e trapezit, bazë madhe plus bazë vogël, që e kemi 10^2, shumëzim për lartësi që e kemi 5^2 për mbi 2. 10 her 5, 50, dhe r^2 her r^2 na jep 2, të cilën e thjeshtojmë me 2-shin poshtë dhe suprina e trapezit dele barabart me 50 cm². Ushtrimi 17 na jep 2 prizma matematikisht të ngjashëm. Prizmi X ka vëllimin 60 cm³ dhe suprinën 90 cm². Ne na duhet të gjejmë suprinën e prizmit tjetër, kur vëllimi i tij është 480 cm³. Fakti që janë të ngjashëm do të thotë se raporti i brinjëve të tyre jep një koeficient këndor, kurse raporti i suprinave jep të njëjtin koeficient këndor, por të ngritur në katror. Dhe më tutje, raporti vëllimeve je prap të njëjtin koeficient këndor të ngritur në kub. Pra, mund të themi se vëllimi i prizmit X, që është 60, përmbi vëllimin e prizmit Y, që është 480, është e barabart me koeficientin këndor k në kub. Duke bërë thjeshtimet, kemi k në kub e barabart me 1/8, nga ku nxjerrim që k-ja është e barabart me rrënjën kubike të 1/8-s. Rënja kubike e 1-shit është 1 dhe e 8-s është 2, pra koeficienti këndor i dy prizmave është 1/2. Thamë në fillim që raporti suprinave është k në katror, pra suprina e prizmit X që është 90 përmbi suprinën e prizmit Y që duam të gjejmë është e barabart me 1/2 në katror, pra 1/4. Me regull 3-shi kemi suprinën e prizmit Y e barabart me 90 her 4 përmbi 1. Pra 360 cm². Alternativa e sakt është ajo B. Ushtrimi 18 na thotë se prera boshtore e një cilindri është katrori me diagonale 10^2 cm dhe na kërkon të gjejmë rrezën e bazës së cilindrit. Në ushtrime të tilla do ishte mirë të bëni një skicë të figurës që ta kuptoni më qartë problemin. Prerja boshtore është sikur ta presim cilindrin me thikë përmes. Dhe, si pas ushtrimit, kjo ne jep një katror me diagonale 10^2. Vini re se brinja e katrorit është lartësia e cilindrit, por edhe diameter i rrethit të bazës e ti. Pra, që të gjejmë rrezën e bazës, duhet si fillim të gjejmë diametrin. E veçojmë katrorin dhe gjejmë brinjën e ti me teoremën e Pitagorës, duke shënuar dy brinjët e trekënçit me x, pasi ato janë të barabarta. Kemi x në katror plus x në katror e barabart me 10^2 në katror. 2x në katror e barabart me 100 her 2, pra 200. X në katror është i barabart me 200 pjesim për 2, 100. Dhe veti x i barabart me rënjën katrore të 100-ës, pra 10 cm. Brinja e katrorit, që është gjithashtu dhe diametri i bazës cilindrit, është 10 cm. Rrezja e këtij të fundit do ishte diametër përmbi 2, pra 10 pjesim për 2 e barabart me 5 cm. Alternativa A.
Ushtrimi 19 na jep një rrjet koordinativ dhe na thot se pika A me koordinata 1, 4 ka pikën B si simetrike të saj në lidhje me drejtën y baraz me x. Kërkesa A na thot të gjejmë koordinatat e pikës B. Si fillim, vendosim pikën A në rrjet dhe ndërtojmë grafikun e funksionit y baraz me x. Grafiku do kalojë nga origjina dhe në çdo pikë ku x-i është i barabartë me y. Për të gjetur koordinatat e pikës B, simetrike me A-n, nuk duhet të bëni ndonjë shkencë të madhe. Hiqni me vizore pingulen nga pika A mbi drejtën që ndërtuam dhe zgjatheni atë po aq nga krau tjetër. Aty ku mbaron segmenti do jetë pika B, e cila i bie i ket koordinatat 4, 1. Kërkesa B na thotë të gjejmë distancën midis pikës A dhe pikës B. Për këtë, duhet të mbani mend formulën e distancës së dy pikave në rrjet, që thotë koordinata x e pikës B minus koordinatën x të pikës A e gjitha në katror plus koordinatën y të pikës B minus koordinatën y të pikës A në katror dhe e gjithë shpreha në rrën katrore. Koordinatat e pikave i dim, ndaj na mbetet veç të zbatojmë formulën. Kemi 4 minus 1 në katror plus 1 minus 4 në katror. 3 në katror plus minus 3 në katror do jepte 9 plus 9, pra rënja 18-ës, e cila mund të shkruhet si rënja 9-ës her rënja 2-shit, pra 3 rënja 2-shit, dhe kjo është distanca midis pikave A dhe B. Ushtrimi 20 na jep shprehet fx dhe gx dhe na kërkon të gjejmë vlerën e shprehjes fgx. Ideja është që në çdo x të shprehjes fx të zëvendësojmë vlerën e shprehjes gx. Pra kemi x katror plus x i barabart me 2x plus 7 në katror plus 2x plus 7. Në çdo x kemi zëvendësuar 2x plus 7. Tani zbërthejmë klapat dhe kryejmë veprimet. Kemi 4x katror plus 28x plus 49, pra katror binomi plus 2x plus 7. 28x dhe 2x bëjnë 30x dhe 49 plus 7 japim 56, pra vlera e shprehjes do jetë 4x në katror plus 30x plus 56, alternativa A. Ushtrimi 21 na jep shprehjen fx dhe na kërkon se sa do ishte vlera e saj nëse x-i do ishte 5. Mjafton të zëvendësojmë çdo x me 5 dhe kemi 5 minus 1 për mbi 5, e barabart me 4 e 5-ta. Alternativa B. Kërkesa e pare ushtrimin 22 në jep një shprehje thyesore të cilën duhet ta thjeshtojmë. Si në numërues dhe në emërues kemi shprehje kuadratike, të cilat duhet i faktorizojmë që më pas të shohim për mundësi thjeshtimi. Në shprehjen lartë, në nëntiksin duhet të shprehim si shumë dy kufizash, koeficientet e të cilve po të shumëzohen japin 14. Pra kemi x katror plus 2x plus 7x plus 14. Tani mund faktorizojmë pjesën e parë me x dhe kemi x plus 2 në klapa, dhe pjesën e dytë me 7 duke lënë sërish x plus 2 në klapa. Bashkojmë koeficientët e faktorizuar dhe shpreha x në katror plus 2x plus 7x plus 14 mund të faktorizohet në x plus 7 her x plus 2. Të njëjtën gjë bëjmë edhe me shprehjen e emërues. Shohim si mund të shprehim 4x-in si shumë dy kufizash, koeficientet e cilve po të shumëzohen japin minus 21. 3 dhe 7 do ishin numrat që po të shumëzohen japin 21. Ndaj për të zgjedhur cili do jetë numri negativ, shohim që na duhet një 4x pozitive. Ndaj marrim 7x-in dhe minus 3x-in dhe e kthejmë shprehjen në x katror plus 7x minus 3x minus 21. Faktorizojmë pjesën e parë me x dhe na mbetet x plus 7 në klapa, dhe të dytën me minus 3 duke lënë x plus 7 në klapa. Bashkojmë kufizet e faktorizuara dhe kemi shprehjen e faktorizuar x minus 3 her x plus 7. 2x plus 7 eliminohen dhe kemi shprehjen x plus 2 për mbi x minus 3. Kërkesa B na kërkon të tregojmë se polinomi Px do jetë gjithmonë pozitiv për çfarëdo lloj vlerash që do ketë x-i. Ajo që mund të bëjmë është zbërthimi i klapave dhe të shohim se ku do na çojë. Kemi x katror minus 6x plus 8x minus 48 dhe minus 2x plus 50. Minus 6x plus 8x jep 2x dhe me minus 2x-in eliminohen. Minus 28 plus 50 na jep 2, ndaj mbetemi me shprehjen e thjeshtuar x në katror plus 2. Kjo shprehje do ketë gjithmonë një rezultat pozitiv,
pasi vlerat negative të ngritura në katror, do jepnin vlera pozitive. Por edhe sikur x-i të ishte 0, plus 2-shi do e bënde shprejen të kishte rezultat pozitiv. Ushtrimi 23 na thot se mbetja e pjestimit të një numri n me 7 është barabart me 2, dhe na kërkon të gjejmë se sa do ishte mbetja e pjestimit të numrit 2n plus 1 me 7. Nëse do e shkruanim në formë ekuacioni, do kishim n pjestim për 7 e barabart me x, një numër tjetër të panjohur, dhe mbetja 2. Ose ndryshe, hersin x e shumëzojmë pjestuesin 7 dhe i shtojmë mbetjen 2 për të na dhënë numrin fillestar n. Tani përpiqemi ta kthejmë krahun e n-s në 2n plus 1. Shumëzojmë të dyja krahët me 2 dhe kemi 2n e barabart me 2 që shumëzon 7x plus 2, pra 14x plus 4. Shtojmë 1 nga të dyja krahët dhe kemi 2n plus 1 e barabart me 14x plus 4 plus 1 ose 14x plus 5. Që do thotë se pjesa që shtohet, pesa, është mbetja e pjestimit të 2n plus 1 me 7, pra alternativa D. Ushtrimi 24 na jep një sistem ekuacionesh dhe na kërkon se sa është vlera e x-it në zgjidhjen e tij. Këtë mund ta bëni në disa mënyra, por unë po e bëj me metodën e mbledhjes. Ideja është të ndryshojmë vlerat e një ekuacioni në mënyrë që të eliminojmë y-nin kur ti mbledhim ekuacionet bashkë. Vëm re se shpreha e parë ka plus +2y, ndërsa e dyta minus -y. Ndaj, duke shumëzuar me 2 kufizat e ekuacionit të dytë, përftojmë minus 2y, e cila eliminohet me plus 2y e ekuacionit të parë. Pra kemi 4x minus 2y e barabart me 14. I mbledhim 2 ekuacionet dhe kemi x plus 4x që na jep 5, y e thjeshtohen, barës me 1 plus 14 që na jep 15, 5x barës me 15 dhe x i barës me 3. Alternativa C. Ushtrimi 25 tregon si një curil uji del nga shatërvani për lartë dhe bie sërish aty. Kjo lëvizje e ujit jepet me anë të funksionit që shihni. Ku x-i tregon largesën e ujit nga burimi, do y-i lartësinë që arrin uji, të dyja në centimetër. Kërkesa A në kërkon se cila është lartësia më e madhe që mund të arrijë curili. Në problemat të tilla, na ndihmon shumë një skicim i thjeshtë. Ndërtojmë një rjet koordinativ, ku në boshtin e abshisave tregohet largesa nga burimi, ndërsa në atë të ordinatave tregohet lartësia. Ideja është që uji nis nga origjina, ngrihet lart duke u larguar nga burimi, derisa arrin një lartësi maksimale dhe më pas bie prap poshtë derisa arrin në sipërfaqe. Kjo lëvizje e ujit jepet në funksionin që ne shohim, të cilin po ta zbërthejmë më tepër, do na jepte y e barabart me minus 1/10 x në katror plus 50 për mbi 10 ose 5x. Ky është një funksion kuadratik, që në rjetin koordinativ na tregon një parabol, dhe me që koeficienti para x në katror është negativ, do të thotë se parabola është me kokë poshtë, tamam si që skicuam ne. Për të gjetur kulmin e parabolës, pra maksimumin që arrin curili ujit që na kërkon problema, gjejmë si fillim pikën x të kulmit me anë të formulës minus b për mbi 2a, ku b-ja është koeficienti para x-it dhe a-ja koeficienti para x në katror. Kemi minus 5 për mbi 2 her minus 1/10. Thjeshtojmë 2-shin me 10-ën dhe na ngelet 5. Minusat eliminohen dhe kemi 5 për mbi 1/5, ose 5 her 5 e barabart me 25. Pra vlera x e kulmit të parabolës është 25, por x-i ne na tregon largesën e ujit nga burimi, dhe ne na duhet lartësia, të cilën ne tregon pika y. Zëvendësojmë x-in që gjetëm në funksion dhe kemi y e barabart me minus 1/10 her 25 në katror plus 5 her 25, e barabart me minus 1/10 her 625 plus 125. 625 pjesim për 10 do na jepte 62 presje 5 me minus për para. Minus 62 presje 5 plus 125 është e barabart me 62 presje 5. Pra lartësia më e madhe që mund të arrijë curili i ujit është 62 presje 5 cm. Kërkesa B na thotë se në cilën largesë nga burimi, curili do të takojë sërish sipërfaqen e ujit. Kujtojmë që curili nis nga pika me largesë të lartësi 0 dhe fillon gjitet lart.
Ideja është se në cilën pikë kjo lartësi do jetë prapë zero. Pra, do jetë pika tjetër ku pritet me boshtin e abscisave. Që do të thotë se ne duam të gjejmë se sa është x i këtu, kur y-in e kemi 0. Zgjidhim ekuacionin kuadratik që na është dhënë nga problema duke zëvendësuar y-in me 0 dhe kemi -10ax herë x minus 50 e barabart me 0. Nga kjo nxjerrim që -10ax baraz me 0 dhe x minus 50 baraz me 0. Në rastin e parë, x i baraz me 0, pra pika ku niset curili i ujit. Dhe e dyta, x i barabart me 50, pra curili takon sërish ujin pas 50 cm nga burimi. Ushtrimi 26 na kërkon të gjejmë vlerën e integralit 3x në katror, caktuar në pikat 1 dhe minus 1. Si fillim, gjejmë vlerën e integralit 3x në katror, që do na jepte 3x në fuqi 2 plus 1 për mbi 2 plus 1. Pra 3x në fuqi të tretë për mbi 3. Treshët thjeshtohen dhe na mbetet vetëm x në të tretë. Vendosim vlerat e caktuara në klapat katrore dhe në fillim zëvendësojmë numrin lart. Pra 1 në fuqi 3 minus tani numrin poshtë minus 1 në fuqi 3, të cilat do na jepnin 1 minus minus 1, pra 1 plus 1 e barabart me 2. Dhe ky do ishte përfundimi, pra alternativa C. Kërkesa A e ushtrimit 27 na kërkon të zgjidhim ekuacionin që shihni. Këtë mund të ndajmë në dy pjesë, x në katror minus 4 baraz me 0 dhe x në katror plus 7x plus 6 e barabart me 0. Kjo është e mundur, pasi nëse njëra nga to bëhet 0, atëherë duke u shumëzuar me tjetrën, do e bëj dhe atë 0. Tani gjejmë zgjidhjet për secilën. X në katror minus 4 është diferencë katrorësh, pasi mund të shkruajmë si x në katror minus 2 në katror, të cilën e zbërthejmë në x minus 2 her x plus 2. Dhe këtu mund të bëjmë të njëjtën gjë duke i veçuar. Kemi x minus 2 baraz me 0, ku x i baraz me 2, dhe x plus 2 baraz me 0, ku x e barabart me minus 2. Deri tani kemi gjetur dy zgjidhje për ekuacionin fillestar. Kalojmë të ekuacioni i dytë që ndam dhe përdorim dallorin për ta zgjidhur. Dallori baraz me bën katror minus 4ac. B-ja është 7, a-ja është 1 dhe c-ja është 6. Dhe kemi 49 minus 24 e barabart me 25. Me që dallorin e kemi pozitiv, gjim dy vlerat e x-it me formulën minus b plus minus rënjën dallorit për mbi 2, që është e barabart me minus 7 plus minus rënjën 25-ës, që është 5 për mbi 2. X njëshje e barabart me minus 7 plus 5 për mbi 2, minus 2 për mbi 2, baraz me minus 1. Nërsa x dyshi, minus 7 minus 5 për mbi 2, minus 12 për mbi 2, baraz me minus 6. Tani gjetëm dhe dy vlerat e tjera. Pra vlerat e zgjidhjes e ekuacionit që na ka dhënë problema janë 2, minus 2, minus 1 dhe minus 6. Kërkesa B na kërkon të zgjidhim inekuacionin që shihni. Inekuacionet e tilla duhet të ndahen në dy pjesë dhe të formojnë një sistem. Gjithmonë merrni pjesën e mesit dhe kemi 4 her x minus 5 më e vogël se 7 minus x dhe 4 her x minus 5 më e madhe baraz se minus 6. Dhe tani mund të zgjidhim se cilin prej tyre veç e veç. 4x minus 20 më e vogël se 7 minus x. 4x plus x më e vogël se 7 plus 20. 5x-i më e vogël se 27. Dhe x-i është më i vogël se 27 për mbi 5. Shohim tjetrën, 4x minus 20 më e madhe bara se minus 6. 4x-i më e madhe bara se minus 6 plus 20. 4x më e madhe baraz se 14 dhe x-i më i madh baraz me 14 për mbi 4 ose 72. Zgjidhja e sistemit do jetë prerja e këtyre dy bashkësive, dhe i shfaqim në një bosht. 72 jep 3 presje 5 dhe 27 pesa jep 5 presje 4. 72 është e përfshirë te x-i, pasi në ekuacioni thot më e madhe baraz, dhe i bëjmë rreth të mbushur dhe dërgojmë shigjetën nga plus infinit. Ndërsa 27 pesta nuk është e përfshirë, dhe i kemi një rreth dhe shigjetën nga ana negative, pasi vlerët e x-it janë më të vogla. Zgjidhja e sistemit do jetë pjesa e mesit kundërthurën dy zgjidhjet, dhe i kemi gjysmë segmentin 3 presje 5 dhe 5 presje 4.
Ushtrimi 28 thotë se gjatë një aktiviteti për mbledhje fondesh në një shkollë, 10 nxënës të klasës A shitën nga 4 kutime biskota secili, ndërsa në klasën B ishin 15 nxënës që shitën nga 9 kuti secili. Dhe ne na duhet të gjejmë mesataren e kutive të shitura nga këta 25 nxënës. Mesataren e gjejmë duke pjesëtuar numrin total të biskotave të shitura me numrin total të nxënësve. Pra deri tani dim që numri i nxënësve është 25. Për gjetur numrin e biskotave, shohim se cilën klasë më vete. Në klasën A kemi 10 nxënës, herë 4 kuti secili, do të thotë që janë shitur 40 kuti. Te klasa B kemi 15 nxënës, me nga 9 kuti secili, pra 135 kuti. Të dyja klasat bashk japin 175 kuti. Pra ky është numri total i biskotave. E vendosim në thyes dhe kemi 175 përmbi 25 që është e barabartë me 7. Pra çdo nxënës ka shitur mesatarisht 7 kuti biskotash. Alternativa D. Ushtrimi 29 na jep ekuacionin e një vije kubike që ka tangjente në pikën më apshisë x barazë me 0. Kërkesa A na kërkon të gjejmë ekuacionin e tangjentes. Për të gjetur ekuacionin e tangjentes ndaj vijës y barazë me fx në pikën me koordinata a dhe fa, atëherë përdorim formulën y minus fa's e barabartë me f'as her x minus a. Në rastin ton, tangjenta kalon në pikën me apshisë 0, që do të thotë se a-ja është e barabartë me 0. Pra formula e tangjentes do jetë y minus f0's e barabartë me f'0's her x minus 0. Tani gjejmë vlerat e funksioneve. Për f në 0's, zëvendësojmë x-in barazë me 0 në ekuacionin e vijës kubike dhe kemi 0 minus 3 her 0 minus 9 her 0 plus 1. Pra f e 0's është e barabart me 1. Tani në mbedhet dhe f' e 0's. F' do të thotë që duhet të gjejmë derivatin e funksionit tonë. Ndaj kemi y' e barabart me x në fuqi 3 që bëhet 3x në 4 orë, minus 3x në 4 orë që bëhet 3 her 2x. Pra 6x, minus 9x bëhet 9 dhe plus 1 ish duket. Tani zëvendësojmë x barazë me 0 të ky funksion dhe kemi f' e 0's e barabart me 3 her 0, minus 6 her 0, minus 9. Pra f' e 0's është e barabart me minus 9. Kthejmë sërish të ekuacionit tangjentes dhe tani kemi y minus f e 0's që na doli 1 e barabart me f' e 0's që na doli minus 9 her x minus 0 ose thjesht x. Pra y minus 1 e barabart me minus 9x, ose y e barabart me minus 9x plus 1. Ky është ekuacioni i tangjentes. Kërkesa B në kërkon të gjejmë ekstremumet e kësaj vije. Si fillim, gjejmë apshisat e pikave stacionare duke zgjidhur derivatin e rendit të parë të barazuar me 0. Mund të thjeshtojmë me 3 dhe kemi x në 4 orë minus 2x minus 3 barazë me 0. Shprej minus 2x-in si shumë kufizash, koeficientet e cilve po të shumëzohen japin minus 3. Pra kemi x katror plus x minus 3x minus 3 e barabart me 0. Faktorizojmë x-in në pjesën e parë, x her x plus 1 minus dhe 3-shin dhe pjesa tjetër, 3 her x plus 1 e barabart me 0. Bashkojmë kufizat e faktorizuara dhe mbetemi me x minus 3 her x plus 1 barazë me 0. I marim veç e veç dhe kemi x minus 3 barës me 0 ku x ishë barabart me 3 dhe x plus 1 barës me 0 ku x ishë barabart me minus 1. Për këto vlerat e x-it kemi pikat stacionare të vijës. Tani du të themi se cila nga këto është minimum dhe cila është maksimum. Këtë mund të bëjmë duke gjetur derivatin e dy të funksionit. 3x nga 3 orë bëhet 6x, minus 6x i bëhet minus 6 dhe minus 9 është duket. Zëvëndsojmë x-et që gjetëm në këtë funksion, dhe nëse rezultati del negativ, atëherë kemi maksimum, dhe nëse del pozitiv, kemi minimum. Shohim x-in e barabart me 3 dhe kemi 6 her 3 minus 6, 18 minus 6, 12. Pra, kur x është i barabart me 3, kemi minimumin e vijës. Ndërsa me x minus 1, kemi 6 her minus 1 minus 6, pra minus 6 minus 6 e barabart me minus 12. Pra në pikën x minus 1, vija ka maksimum. Zëvëndsojmë x-et në funksionin e vijës për të gjetur y-et përkatëse që të japim rezultatin e plot. Kur x-i është 3, kemi 3 në fuqi 3 minus 3 her 3 në fuqi 2 minus 9 her 3 plus 1
e barabart me 27 minus 27 minus 27 plus 1, që është e barabart me minus 26. Pra pika me koordinata 3 minus 26 është minimumi vijës. Shohim dhe tjetrën, minus 1 fuqi 3, minus 3 her minus 1 fuqi 2, minus 9 her minus 1 plus 1, minus 1 minus 3 plus 9 plus 1, jep 6. Pra pika minus 1, 6 është maksimumi funksionit. Nëse do e paraqisnim grafikisht, duke vendosur këto dy pika, grafiku i funksionit do kishte një formë të tillë. Ushtrimi 30 thot se një ndryshore e rasti x e ka funksionin e shpërndarjes e probabiliteteve k her 1 minus x katror, ku x është i barabart me 1, 2 dhe 3. Ndërtojmë një tabel me dy reshta, ku në reshtin e parë vendosim vlerat e x-it dhe në të dytin vlerat e funksionit të shpërndarjes së probabiliteteve duke zëvendësuar x-in për katës. Pra kemi k her 1 minus 1 në katror, k her 1 minus 2 në katror dhe k her 1 minus 3 në katror. Shpërndarja e probabiliteteve e ka shumën e barabart me 1, pra kemi k her 1 minus 1 në katror plus k her 1 minus 2 në katror plus k her 1 minus 3 në katror e barabart me 1. Kryen veprimet k her 1 minus 1 plus k her 1 minus 4 plus k her 1 minus 9 e barabart me 1. 1 minus 1 jep 0, pra k-ja e parë zhduket, 1 minus 4 është barabart me minus 3k dhe 1 minus 9 minus 8k e barabart me 1. Minus 3k dhe minus 8k bëjnë minus 11k e barabart me 1, dhe k-ja dele barabart me minus 1 për 11. Alternativa A. Ushtrimi 31 na kërkon të gjejmë syprinën e zonës së kufizuar nga vija y barazë me 1 minus 3x katror. Nga boshtet e rrjetit koordinativ x barazë me 0 dhe y barazë me 0 dhe nga vija x e barabart me 1 e dyta. Gjëja e parë që duhet të bëjmë është skicimi në grafik. Ndërtojmë një rrjet koordinativ dhe provojmë të skicojmë vijën y barazë me 1 minus 3x katror. Kemi të bëjmë me një funksion të fuqisë së dytë, që do të thotë se do ndërtojmë një parabol. Dhe me që koeficienti para x-in katror është negativ, parabola do jetë me kokë poshtë. I japim x-it tre vlera, një negative, një pozitive dhe 0, dhe gjejmë y-et për katëse. Kur x është i barabart me 0, y-i del 1. Kur x është minus 1, y-i del minus 2, dhe kur x është 1, y-i del sërish minus 2. I vendosim pikat në rjet dhe ndërtojmë parabolën. Gjithashtu, ndërtojmë dhe vijën pingule kur x është i barabart me 1 e dyta. Ajo që duhet të gjejmë ne është syprina e kufizuar nga vija e parabolës, nga boshtet koordinative dhe nga x e barabart me 1 e dyta. Për këtë, na duhet integrali i vijës e parabolës caktuar në vlerat e drejtave pingule, pra në rasin ton në x barazë me 0 dhe në x barazë me 1 e dyta. Numri më i madh vendoset lartë. Ky ishte i gjithë çelësi i problemës. Tani zgjidhim integralin. 1-shi bëhet x dhe 3x në katror bëhet 3x fuqi 3 për mbi 3, ose thjesht x në fuqi 3. Tani e zgjidhim me vlerat e caktuara dhe kemi 1 e dyta minus 1 e dyta në fuqi 3 minus 0 minus 0 në fuqi 3. Kjo është e barabart me 1 e dyta minus 1 e teta, që jep 4 minus 1 për mbi 8, pra 3 e teta. Syprina e pjesës së vizuar është e barabart me 3 e teta njësi katrore. Ushtrimi 32 na jep një tabel me gjatësi të ndryshme lule dielli në një fush dhe dendurinë e tyre për katëse. Kërkesa A na pyet se cila është klasa modale. Moda ose klasa modale është ajo që shfaqet më shpesh, pra që ka dendurinë më të lartë. Duke parë tabelën, vëmë re se vlera më e lartë e dendurisë është 39, që i përket gjatësisë së lules në gjysmë segmenti 100 dhe 120 cm. Kërkesa B na kërkon të gjejmë mesoren. Mesorja është vlera e mesit po t'i rreshtojmë të gjitha lulet, nga më e vogla te më e madhja. Gjithsej, duke mbledhur dendurit, ne kemi 120 lule. Me që është numër çift, si vlera mesit do marrim 2 dhe do i pjestojmë për 2, që i bie gjysmën e lules së 60 dhe lules së 61. Po të shojmë dendurit, kemi 2 plus 17, 19. Plus 28, 27, plus 39, 86, që do të thotë se mesorja do jetë tek lulet me gjatësi mbi 100 cm dhe nën 120.
Kërkesa C na kërkon të gjejmë dendurinë e grumbulluar të luleve me gjatësi deri në 100 cm, që do të thotë se duhet marrim 3 rreshtat e parë. Mbledhim dendurit dhe kemi 2 plus 17 plus 28 e barabart me 47. Dhe kërkesa e fundit, na jep të ndërtojmë histogramin e të dhënave, ku në boshtin vertikal do jetë denduria. Nga 0 në 40 nuk kemi. Nga 40 në 60 kemi vetëm 2, ndaj ndërtojmë një tretkëndësh të vogël. Nga 60 në 80 kemi 17, ndaj gjatësia e drejtkëndshit do jetë afër 20-s. Nga 80 në 100 kemi 28, ndaj shkojmë afër 30-s. Nga 100 në 120 kemi më shumë, 39. Nga 120 në 140 ulemi pak në 24. Dhe nga 140 në 160 ulemi akoma më tepër në 10. Dhe këto ishin zgjedhjet e ushtrimeve të tezave të matematikës që janë fotografuar. Shpresoj t'ju kenë ndihmuar sadopak dhe mos harroni t'ja dërgoni videon dhe miqve tuaj. Për çdo pyetje shkruani koment më poshtë dhe krijoni një pyetje të re në sputnik.al. Dëgjohemi të radhës.